Bashkia e Beratit u dheq listën e bashkive që kanë përfituar më shumë investimin në forma donacionesh nga ndërkombëtarët me 16 projekte të zbatuara deri në datën 9 shkurt të këtij viti. Projektet përfshin nga ndërhyrjet në Kala në lagjen historike të qytetit, projekte shtrihen në një gam të gjerë që nga infrastruktura, promovimi i bukurive, kulturës dhe historisë së qytetit, deri te nxitja e bizneseve vendore dhe barazia. Mes investimeve të tjera që janë ndërmarrë vlen të përmendet ndërhyrja në Mangalem, te ndriçimi Kalas, zgjidhja e problemit të mbetjeve në landfillin e ri, rindërtimi rrugëve karakteristike në lagjet historike dhe ndërhyrja me asfaltim dhe sistemim të rrugëve të reja të qytetit. Në listë mes përfituesve të mëdhenj nga donatorët janë edhe Gjirokastra, Përmeti dhe Tirana.